se PDK-s ka shkruar për të mbrojtur një vlerë, atë vlerë duhet ta kesh tëndën ose së paku të dëshmosh se sa do pak e ndjen atë. E kjo i mungon Albin Kurtit dhe lëvizjes vetëvendosje. Të gjithë ata që prej nga pas lufta e deri sot me akuzat e tyre, ja vendosën themelin çdo gjykate që synon të tani njollës të UÇK-n, tani për një herë po na prezantohen si gardianët e luftës dhe luftëtar mbrojtja e tyre nuk është asgjë tjetër përveç se një korr kopallash e demagogjisë. Në Verice. Ani pra, Sami Lushtakun e të besën që u qëkën e mbron a njeri cili shkën edhe për kulet para plakatës e cila thët këtë kanë vdek njerës të mbytën pej terrorizve shqiptar të u qëkës. Qaj pra, pa mbroj ka u qëkën? Thuj Sami Lushtakut. A mbron qaj u qëkën? Qaj që thët terrorisat shqiptar të u qëkës? E përmi hinë qef Sërbis, shkon atje për kullet për para plakatave të tila. Vetë vendosja nuk e bën këtë sen. E shoki Sami Lushtaku, qaj, që e ka bu. Êshtë president i vendit. Rrinë për ditë bashkë. A po kuptën? Qështu është e vërtita? Ndërko,